Duket ka, e kanë interpretuar ndoshta si një tentativë për zhbërjen e kësaj gjykate, atë iniciativë, atë rezolut të Shqipërisë, të paktën nga leximi dhe nga qëndrimi i Shtetit Bashkuar në mbështetje të asaj, ashtu mu duk mua të paktën. Në fakt, nuk besoj që Shtetet Bashkuara të Amerikës e kanë lexuar ashtu, më shumë është lexuar ashtu në Kosovë mbase, pra si një tentativë për ta nënvlerësuar, jo për ta zhbërë, sepse gjykata speciale nuk zhbohet, e as më pak nga një iniciativë e Shqipërisë në Këshillin e Evropës. Është qartë në fakt që sipas leximit tim, ideja e kryeministrit Rama është që ta pastrojë edhe vetë Shqipërinë, sepse akuzat fillestare ishin se ekzistonte një shtëpi e verdhë ku vidhëshin organe në territorin e Shqipërisë, pra vendantar i Këshillit të Evropës, dhe pastaj shtëpia e verdhë dhe organet nuk përmenden askund në akt akuzën kundër Thasit dhe të tjerëve. Gjykata speciale mund të zhbëhet vetëm nga Kosova që e ka votuar, nga Kuvendi i Kosovës që e ka votuar me 2/3 e votave, e jo vetëm me 2/3 e gjithë deputetëve, po duan edhe 2/3 e pakicës serbe, e deputetëve të pakicës serbe. Dhe natyrisht, ata nuk do të jepnin kur ato 2/3 votat për ta zhbërë gjykatën speciale, sepse ata janë të interesuar që krimet e pretenduara të UÇK-s të gjikuan, por këtu gjithmonë ka diskutim për kryeministrin Rama Esmeralda. Sa herë i bë këto fjalimet patriotike të mëdha, PDK-ja është absolutisht e fascinuar me kryeministrin Rama dhe me fjalimin e tij e pam Vlora Shtakun dhe Bekim Çollakun, që janë antarë të kryesisë së PDK-s, që ishin në delegacion, nuk e di si shpjegohet, por ishin në delegacion me kryeministrin Rama në rendin e parë për ta dhënë fjalimin. Këtu ka kritika në fakt që interesi i kryeministrit Rama është kryesisht me zotin Thaçi, pra në fjalim të jonë nuk e kam parë të flasë për zotin Krasnici, për zotin Selimi, për zotin Veseli, pra e ka kryesisht me prezidentin Thaçi, me zotin Thaçi. Jo, ideja është që e flet gjithmonë për të, për shkak që ai ishte edhe president. Pra ai e tha në fjalim në Shqipërinë e Evropës që mund të imagjinoni që një president juaj pra do të arrestohet dhe do të dërgohet në Hak, por zoti Rama ka qenë përkrahas të gjykatës speciale. Bashkë me zotin Paçi. Kosova ka pasur edhe kryeminist që ka ikur në Hak, që ka dhënë dorëheqje edhe dy herë madje. Kështu që ai ka kaluar këtë eksperiencë.